Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me lajmet orës 18 në Journal TV. Problemi i mospërdorimit të gjuhës shqipe nga ana institucioneve vijon të jetë ende një sëmundje pa ilaç. Autoritetet qeveritare që përfaqësohen nga shqiptarët nuk arrin të japin kësaj çështje zgjidhje të plotë dhe të qëndrueshme, sikurse kërkon ligji për përdorimin e gjuhëve. Gati 5 vite nga miratimi i këtij ligji, të cilin politikanët shqiptar preferojnë ta quajnë ligji gjuhës shqipe, por që në fakt është ligji gjuhëve të bashkësive etnike, shqipjas ndërkëmbëzat e vartësve Maqedonas. Kësisoj e pa ndryshueshme është situata me gjuhën shqipe në qendrën klinike Nën Tereza në Shkup, ku mbishkrimi qëndron ende përkundër alarmit që dha Journal Plus në shtator vetëm në gjuhën maqedonase dhe angleze. Vetë nga ndërmarrja shërbime të përbashkëta në qendrën klinike pa dhënë thënë atëherë se tabela me mbishkrimin në shqip planifikohet të vendoset në 2 muajt e ardhshëm, pra deri në dhjetor të vitit të kaluar. Mendojmë që diku brenda 2 muajsh tabela do të jetë e gatshme. Kjo është një iniciativë që e kemi marrë që prej 2-3 muajsh, por për shkak pushimeve është vonuar kjo çështje. Na duket pak më tepër kohë se problemi nuk është për të vendosur, por problemi është buxheti. Vendosja e asaj tabele kushton pak më shumë, kishin deklaruar më 22 shtator 2012 nga kjo këndërmarrje. Megjithatë, 9 muaj nga kjo deklaratë, tabela në Shqip është vetëm një premtim bosh për dhe autoriteteve të Ministrisë së Shëndetësisë dhe të spitaleve, shërbimet mjekësore të cilave i shfrytëzojnë në numër të konsiderueshëm edhe qytetarët shqiptar. Të rinj shqiptar që protestuan kundër dhunës së ushtruar ndaj fëmijëve shqiptar do të paraqiten sot para gjykatës themelore Shkupi 1. Sipas akt akuzës së ngritur nga prokuroria publike, 17 të pandehurit do të përgjigjen për ngjarje të dhunshme që dëngjeruan protestën e 2 marsit, të filluar në mënyrë paqësore kundër rrahjes së nxënësve shqiptar një ditë më parë. Të rinj shqiptar ngarkohen se kanë thyer makinat e policisë dhe rreth 15 copë të qytetarëve kanë dhunuar dy stacione autobusi, kanë dëmtuar pllakat e mermerit dhe fasadën e muzeut të Holokaustit dhe të të vjetër, si dhe kanë vënë zjarrin autobusit nr. 2. Në seancën e sotme janë ftuar edhe rreth 30 të dëmtuar, prona e të cilëve është cenuar. Në dhënien e parë publike pas zgjedhjes për kryetar të LSDM, Zoran Zaev ka bërë thirrje për bashkim dhe unitet. Kreu i opozitës maqedonase ka theksuar se LSDM është partia e vetme që mund të çojë vendin përpara. Do të punojmë për interesat e qytetarëve pavarësisht cilës bashkësi etnike i takojmë. Garantoj unitet dhe skem politike fair, t'i japim shpresë Maqedonisë, ka deklaruar Zaev. Ai ka kërkuar ndihmën në të ardhmen nga dy kundër kandidatët e tij, Zoran Jovanovski dhe Kiran Naumov, si dhe mbështetje nga çdo anëtar partie. Pas përfundimit të ceremonisë së zgjedhjes, Zaev ka dhuruar i shkreut Branko Cervenkovski çelësat e makinës Lada, një simbol i protestave disa javësh kundër qeverisë. Turqit dhe Maqedonasit janë vëllezër, Turqia nuk do të lejojë ndryshimin e emrit të Maqedonisë. Kjo është mbështetja që i kanë bëritur nga kryeministri turk Recep Tayyip Erdogan, politikës maqedonase dhe qëndrimeve të forta dhe retrogradet të saj lidhur me kontestin e emrit dhe integrimin e vendit në BE dhe NATO, njofton Journal. Nga konferenca e klubit të mërgjimtarve të Ballkanit, ku po merrte pjesë i ftuar special Erdogan, ka thënë se Turqia do të qëndrojë fort pas maqedonasve. Atë që kemi harruar të bëjmë në vitin 1912 do ta bëjmë tani. Greqia bllokon Maqedoninë të hyjë në NATO për shkak të emrit, por Turqia do të jetë përherë përkrah Maqedonisë dhe nuk do të lejojë të ndryshohet emri. Por ne Ankaraja dhe Shkupi nuk kanë asnjë dallim. Nuk do t'i lëmë kur vetëm vëllezrit tan, do të jemi përherë me ta. Do të ndihmojmë dhe do të qëndrojmë pas përherë, ka deklaruar Erdogan. Te opinioni në Maqedoni nuk ka ndonjë optimizëm që marrveshja Prishtinë-Beograd të infektoj Shkupin dhe Athinën që të zgjidhin kontestin e emrit si pas recetës së njëjtë. Vallë marrveshja Beograd-Prishtinë që e vendos shteti serb në binar të shpejt drejt Bruxellit dhe Kosovës dhe që u hapë rrugëve në integrimeve, do të jetë impuls pozitiv dhe porosi për gjithë rajonin veçmas për Maqedoninë dhe dy parti qeveritare VMRO DPMNE BDI, po dhe partinë më të madhe opozitare maqedonase LSDM që i bie hise në këtë. Kohë më parë një delegacion i BDI-s në krye me kryetarin Ali Akmeti ishte në një turne në SBA me tentim për të shtuar presionet për emrin, por çështja ende po mbetet pezull. Sipas zburimeve diplomatike, kjo marrëveshje mund të jetë nxitje spektakolare për Shkupin, e cila është ngatruar në kontestin për të cilën asnjëri nuk mendon se mund të zgjidhet. Analitikët në vend madje janë pesimist ndaj këtyre prognozave dhe nga aspekti i vullnetit të liderëve vendor, por edhe të peshës së kontestit bilateral. Abdulrahman Aliti madje nuk pret kurfar refleksioni të kësaj marrëveshje edhe në Maqedoni. Marrëveshja rregullon raporte mes Prishtinës dhe Beogradit dhe nuk do të ketë kurfar efekti për Maqedoninë. Nuk besoj se qeveria e Maqedonisë do të nxjerrë leksione nga kjo, pasi që kanë përshtypje se ajo nuk është e interesuar për integrimet, ka theksuar Aliti ditë më parë në një prononcim për Deutsche Welle.
Ndërkohë, sipas zvonimit Jankullovskit, marrëveshja si e tillë hap shumë dilema juridike në implementimin e saj, por është një hap shumë i rëndësishëm për stabilitetin në rajon, veç mas në shmangin e kërcënimeve eventuale të sigurisë ndaj Maqedonisë. Ndërkohë, lideri i PD-s Sali Ahmeti kishte përshëndetur marrëveshjen mes Kosovës dhe Serbisë si një hap i rëndësishëm që hap perspektiva të reja në gjithë rajonin. Kjo arritje e madhe krahas pranimit të realitetit të ri në rajon nga ana e Serbisë dhe të fillimit të ri të gjetësimit të tërësisë së Ballkanit në 100 vjetorin e luftërave ballkanike, sjell edhe një stimul të madh në rajon ndaj integrimeve që do të mundësojnë paqe, stabilitet dhe zhvillim ekonomik për gjithë qytetarët, pati thënë lideri BDI Sali Ahmeti. Brenda vetëm 2 ditësh, Dogana ka sekuestruar mjetë në vlerë totale për 136.000 eurove në 3 raste të ndryshme në 3 pika kufitare të ndryshme. Siç ka informuar Dogana, rreth 100.000 euro janë gjetur tek shtetasi OR, i cili kishte tentuar të kalonte kufirin Maqedonisë-Serbi me një çantë plot me të holla. Krahas mjeteve euro në çantë janë gjetur edhe rreth 28.300 kruna daneze, gjithsesi rreth 4.000 euro. Një ditë më herët në vendkalimin kufitar Deve Bajr janë gjetur tek dy shtetas të Maqedonisë rreth 15.900 euro, ndërsa sot në pikën kufitare Blac janë gjetur tek një shtetas i Kosovës rreth 26.000 euro. Sipas ligjit, shtetasit kosovar janë sekuestruar vetëm 16.000 euro. Përfaqësues të organizatave të UÇK-s janë mbledhur të dielën në mbrëmje për të shqyrtuar situatën pas paraburgosjes së 7 ish-pjestarëve të UÇK-s, të njohur si grupi i Drenicës. Xhaviti Ashari, kryetari i shoqatës së familjeve të dëshmorëve të UÇK-s, konfirmoi për agjencinë Zhurnal se takimi ka përfunduar dhe se janë parashikuar disa hapa. Ai tha se organizatat e dala nga lufta UÇK-s do të mobilizohen që në rrugë ligjore, misioni të Uleksit së paku të rishikohet mandati. Një nga hapaton do të jetë që me shkresë zyrtare të drejtohemi çdo deputeti të Kuvendit të Kosovës dhe çdo antar i të komisioneve parlamentare që të bëhet rishikimi mandatit të Uleksit, tha Ashari për Zhurnal. Uleksi mund të ketë rol këshillues, por jo ekzekutiv, tha Ashari. Ai nuk tregoi detaje se cilat janë hapat e tjerë që pritet të ndërmerren, por sqaroi se sot OVL UÇK-s pritet që ose të thërras konferencë për media ose të nëpërmjet një komunikate të tregoj hapat e mëtuqeshëm. Ai nuk përjashtoi mundësinë që të ketë hapa të tjerë sidomos gjatë këtij muaj të qershorit, ku edhe komunat e vendit nisin festimet për ditën e çlirimit. Këto zhvillime ndodhin 2 ditë pasi gjykata e apelit paraburgosi 7 ish-pjestar të UÇK-s të njohur si grupi Drenicës, në mesin e të cilëve janë dhe ambasadori i Kosovës në Shqipëri Syleman Selimi dhe kryetari i komunës së Skënderajt Sami Lushtaku. Protestuesi turq janë përleshur me policinë në orët e para të SN-s në Stamboll. Gjithashtu i është vënë zjarri dhe zyrave të Partisë për Zhvillim dhe Drejtësi të kryeministrit Recep Tayyip Erdogan. Forcat e rendit arritën të dëbëjnë pjesën më të madhe të demonstrantëve në rrugët anësore, por në sheshin qendror Kizilaj ende ka grupe të demonstrantëve më radikal. Ata i vazhdojnë përpjekje që do hynë ndërtesën e qeverisë dhe i gjuajnë policat me gur dhe kokteje Molotov, duke u fshehur pas barikadeve të bëra nga materiale dore. Territori rreth ndërtesës së qeverisë dhe ministrive dhe institucioneve është shkëputur nga forcat e rendit, të cilët vazhdojnë të lëshojnë gaz lëshësjellës kundër demonstrantëve. Në shesh ka zjarrin, ndërsa në pjesë të ndryshme të Ankaras, qindra njerëz dolën në rrugë në shenjë të përkrahjes së protesteve antiqeveritare. Në Stamboll në sheshin taksim është shqit, por në rajonin fqim Beshiktash demonstrantët mundohen të hyjnë në centralin e partisë qeveritare. Autoritetet shëndetësore thonë se rreth 1.000 persona janë lënduar në Stamboll dhe 700 në Ankara. Qeveria ka dhënë një shifër shumë më të ulët. Ministria e Brendshme tha se më shumë se 1.700 persona janë arrestuar, edhe pse shumë nga ata janë liruar. Ishte kjo e tëra e përgatitur për këtë edicion lajmesh. Ne ju falemndrojmë të gjithëve për vëmendjen, mirëmbëçi.